Në pikën e sezonit zona turistike e Kunës në Shëngjin po përbat me mungesë të ujtëpishëm, prej gati një muaj uji rrjedh rrallëherë në qezmet e familjarëve dhe bizneseve dhe madje është i pakonsumueshëm për shkak të ndotjes. Kjo situatë po dëmton turizmin në zonë, e cila është mjaft e frekuentuar gjatë sezonit të verës, por nga mungesa e ujit, pushues tani se praktikisin Kunën, banorët dhe biznese thonë se janë paguar të rregullt të faturat e ujtëpishëm, por askush nuk përgjigjet për problematikën e krijuar. Në këto kushte ata po detyrohen të blejnë ujin e pishëm. Ka 9 ditë që nuk ka ardhur ujë fare. Është një neglijencë pa me ujësjellësit. Kena futur ujin e shpimit rrezik minaraja. Pandemia majmunit, a që është ajo, kjo është një të mëshme. Pa drita rrjet e pa ujës rrjet, po këtën për banjën. Ta thënë, jo ka fajnë ai projektusi, jo ka fajnë, asë një projektus nuk e lidhë do të ujnë, po nuk e lidhë ujës jelësi. Kjo është vetëm me i babisht. Për me pre ujnë ka nërët para 20 ditve, një mullet ashtu hidraulik. Kurse pranë kesën tonë, asë edhe një. Unë nuk e kuptoj. Në këto bizneset që janë kështu i ka dëmtu shumë. Sepse po ikin njerëzit, vinë një ditë, ikin. Uji vjen era aty, tasoj, ka prish. Edhe ato, me fjalë që kanë kënë të bënjë, edhe ato, vjen era, është të merë. 10 ditë që jam këtu dhe çdo ditë probleme me ujin. Është pak e, mund duket pak e teprume. Nuk e di pse. Uji është jeta, pa uji si t'ja bëjmë? Si t'pastrojmë rrobat? Piku i sezonit, ka shumë musafir kanë ardhur dhe unë për vete jetoj në Zvicër dhe kam marrë për pushime këtu, të kaloj pushime në vendin tim. Me po, kur s'ke ujtë, qatë bëjsh? Do t'ike? Nuk ja vlenë. Edhe ujtë që vje është ujtë i pist në kuptimin se më duke që është ujtë i shpimeve, edhe polove robat janë shumë keqë. Unë s'ka mujtë për t'u la, jo t'pishëm, be. Për t'u la s'ka ujtë. Katastrofa keve. Së më shkërmenja me orë më Shqipëni, katastrofa pa ujtë. Drejtoria Ujësisë Kanalizime në Lezhë bën me diesë ndërprerjet e ujit të pishëm në Kunë vijnë nga mungesa e energjisë në stacionin e pompave. Por e kontaktuar për këtë çështje, ushtria në Lezhë thosë se stacioni i pompave ka linjë elektrike të dedikuar që menaxhohet nga vetë ujësjellësi.